dhe parashëvia, për parashëvisë e makur kemi zero informacion, a jeni në kontakte, a është edhe ju jeni? Nuk kemi kontakt. Janë thjesht çështje të nostalgjisë, nuk ka raporta atje në Amerikë, jo, fare? Jo, nuk kemi, se dim ku gjindet. Nuk dim ku gjindet parashëvia. Ah, ok. Do me thënë nuk ka kontakt me asë njeri, jo vetëm. Mendova se në mos atje keni ndo një raport të pak. Jo, jo, jo. Kemi pas më përpara, po tani nuk... Nuk është vetëm me neve, me asë kemi. Me të gjitha artistët nuk është... Nuk ka një jetë të izoluar. Mirë, Aurela të putin fort, parashëvi të përqafojnë fort, shpresojnë kemi lajmet mira dhe nga parashëvia, Raifi tani ndjehet xhelos, mund ta lëri emisionin, pse ky është gjithmonë qefin meritës.